Zhvillohet në Tiranë samiti Ballkanit Perëndimor, Bashkimi Evropian paket financimi për projektet rajonale me vlerë 30 miliard euro. Parlamenti dërgon të hënë në gjykat vendimin për shkarkimin e presidentit, kushtetuesja ka 3 muaj kohë për të vendosur mbi fatin e Ilirmetës. Prokuroria e posaçme antikorrupsion po shurton 23 padinë nga 53 denoncime të bëra për krime zgjedhore, në hetim ndodhen 11 persona. Pandemia ndryshoi krejtësisht fluturimet e shqiptarëve, destinacioni më i kërkuar ishte Stamboli e pastaj Milano dhe Vienna. Greqia paralizohet nga një greve e përgjithshme e sindikatave, mijëra njerëz protestojnë kundër projektit që rrit orët e punës. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Liderët e rajonit zhvilluan sot në Tiranë samitin e Ballkanit Perëndimor me fokus zhvillimin ekonomik. Komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelli tha se Brukseli ka një paketë financime prej 30 miliard eurosh, por me kusht që rajoni të funksionojë si një treg i vetëm. Në samit u diskutua edhe hapja e negociatave si dhe lëvizja e lirë pas pandemisë. Në tryezën me drejtuesit kryesor të vendeve të Ballkanit Perëndimor, Oliver Varhelli, komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian, u ul me një mbështetje të shumëfishuar financiare për Shqipërinë, Kosovën, Serbinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën. Nga 9 miliard euro të premtuar më herët, nima financiare e përcaktuar nga BE për zhvillimin e projekteve të përbashkëta mes 6 vendeve ballkanike është 30 miliard euro. Tani më vuri në dukje Oliver Varhelli, investimi i Bashkimit Evropian mund të funksionojë vetëm nëse vendet e Ballkanit Perëndimor ka përcendësitë e tyre dhe qasen si një i vetëm. Ky plan nuk ka për të funksionuar në rast se vetë rajoni nuk funksionon si një i tërë, në rast se nuk kemi një treg rajonal. Nuk ka kuptim ndërtimi autostradave në rast se të gjitha automjetet e mëdha do të ndalojnë në pika kufitare ndërmjet, pra kufive, çdo 100 kilometra të themi. Nuk ka kuptim për të punuar më shumë për këto ekurudha, në rast se edhe trenat do të hasin vështirësi ose rrugë të reja tregtie. Në rast se do duhet të ketë 6 lloje të ndryshme certifikatash për mallrat ose tatime të ndryshme për këto lloj mallrash. Projekti i atij që unë quaj Schengen i rajonal, dikush tjetër quan mini Schengen, dikush tjetër mund mos ta thras fare me emër, nuk ka rëndësi, është një projekt strategjik me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale, por në fund fare edhe politike për të gjithë rajonin tonë. Procesi i Berlinit është zanafilla dhe tani jemi në kushtet kur po e zotërojmë procesin dhe shpresoj që vetë procesi i Berlinit të kalojë plotësisht në duart e Komisionit Evropian. Pasi e quajti Qershorin si muajin e të ardhmes së politikës për disa nga vendet e Ballkanit Perëndimor, komisioneri për zgjerimin pohoi se angazhimi diplomatik i BE-s është i madh si në skenë dhe pasaj për të zgjidhur ngërçin mes Bullgarisë e Maqedonisë së Veriut, që po mban peng çelën e negociatave antarësuese për Tiranën dhe Shkupin zyrtar. Ky muaj është muaj kritik. Ne po punojmë vërtet fort edhe në këto momente, prapa kuindave të themi, sepse kjo është ajo periudhë demokracisë së heshtur që ne të gjejmë zgjidhje. Presidenca e BE është e angazhuar dhe e përkushtuar për të gjetur zgjidhje dhe po ashtu e njëjta gjë vlen edhe për Komisionin Evropian, por është ende shumë herët për të thënë se çfarë do të ndodhë. Ne jemi tërësisht angazhuar dhe duam që kjo të ndodhë. Për sa kohë ne, Komisioni Evropian, jo këtë vit, po tani më prej 3 vitesh, na ka thënë që detyrat i keni bërë si duhet dhe i ka kërkuar Këshillit Evropian që të pranoj rezultatin e detyrave dhe të hapë më tutje fazën tjetër të procesit, ne jemi të qetë. Samiti i Ballkanit u mbyll me nënshkrimin e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për lehtësimin e procedurave të kalimit të mallrave veçmas në pikën doganore të qafthanës.
Por samiti I liderëve të rajonit I mbajtur në Tiranë prodhoi edhe debate mes kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë. Albin Kurti I tha homologes së tij Ana Brnabić se Serbia po mban peng veten duke mos njohur Kosovën. Samiti Ballkanit uli përballë njëri tjetrit kryeministrat e Kosovës dhe Serbisë Albin Kurti dhe Ana Brnabić. Pesë ditë para se presidenti I Serbisë Aleksandar Vučić dhe kreu I qeverisë së Prishtinës të takohen në Bruksel për dialogun mes vendeve, përballja Kurti-Brnabić prodhoi të njëjtin lajm. Serbia ka mungulse në qëndrimin e saj për mos të njohur Kosovën si shtet të pavarur. Ka ekzistuar një lloj si polemike le të themi, nuk dëshironte të pranonte që Kosova është shtet I pavarur dhe sovran. Me që rast unë theksova që Serbia do të duhej që të shkëputej duke u distancuar nga regjimi Miloševićit dhe trashëgimia e tij. Ne duam të integrohemi në BE, ne duam të integrohemi në NATO. Njohja e pavarësisë së Kosovës nuk është mirë vetëm për Kosovën, që besa është jo më pak e vlefshme edhe për vetë Serbinë, e cila në këtë mënyrë po e mban veten peng. Pas debateve me dyert të mbyllura mes Kurtit dhe Brnabić, kryeministri I Kosovës kërkoi që CEFTA, marrëveshja e tregtisë së lirë mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë edhe Moldavia, që ajo të ripërcaktohet ku vendi I tij të trajtohet si shtet. Nuk ka më mini Schengen, ka Common Regional Market, edhe këtë ka marrë procesi Berlinit. Pra ajo iniciativa që për bindjen time ka qenë më shumë e lidhur me Novi Sadin sesa me Schengenin, sepse aty ka nisur, tashmë është një çështje që trajtohet nga procesi I Berlinit me emër tjetër e me koordinatat e tjera, sidomos pas samitit të Sofjes e që quhet Common Regional Market. Me krijimin e kabinetit të ri qeveritar me kryeministër Edi Ramën, Albi Kurti tha se dy qeverit, ajo kosovare dhe shqiptare, duhet të dendësojnë komunikimin e bashkëpunimin, jo vetëm për politikën e jashtme, por edhe në ato që janë në interesin e përbashkët të dy vendeve. Ne do të bisedojmë tani në lidhje me Skype me Gledis Gjypali nga Lëvizja Europiane për rezultatet e samitit të Ballkanit të mbajtur në Tiranë. Zoti Gjypali, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë rezultatesh prodhoi sipas syrë samiti I Ballkanit Perëndimor? Po, në radhë të parë duhet të thënë që ishte e rëndësishëm sepse u mblodhën të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor dhe është një iniciativë që vjen nga rajoni, pra është një organizim që vjen nga të gjithë shtetet e Ballkanit Perëndimor. Për më tepër, kur mbas një muaj do të kemi samitin në kuadër të procesit Berlinit, ku të gjashtë vendet do duhet paraqesin projektet e tyre për financim në vitet e ardhshme dhe është shumë e rëndësishme që këto projekte të kenë dakordsin, duke qenë se janë projekte ndërshtetërore, të kenë dakordsin e të gjithë vendeve. Pra, në radh të parë është rëndësia politike e pronësisë të vetë procesit që vjen nga rajoni, në radh të dytë është dhe ajo ekonomike që do të zhvillohet më tej me projektet që do të propozohen. Mesazhi kryesor I komisionerit të zyrimit Varheli ishte që rajoni të funksionojë si një I tërë në aspektin ekonomik dhe të tregtisë. Kur mendoni se mund të ndodhë kjo? Sa kohë do duhet? Po, kjo është kryesisht në dorën e vendeve të Ballkanit Perëndimor, se sa shpejt ata do arrin të heqin pengesat, do të krijojnë një integrim të mëtejshëm. Duhet thënë që ka pasur zhvillime pozitive në vitet e fundit, por sigurisht që ky rajon është shumë mbrapa vendeve tjera apo proceseve të ngjashme që ka pasur Bashkimi Evropian, siç është për shembull grupi I Vishegradit, cilët patën një integrim shumë të lehtë ndërmjet tyre dhe bën të mundur të ishte një proces I suksesshëm. Ndërkohë Ballkani dihet për shkak të historisë jo shumë të largët, ka pasur konflikte dhe ende ka konflikte të ngrira midis shteteve, vetë çështja e Kosovës dhe Serbisë që edhe gjatë takimit sotshëm u përmend nga deklaratat apo batutat midis kryeministrave, tregon që ka shumë punë për të bërë për të hequr këto bariera. Politike fillimisht dhe më pas që shprehen zhvillim ekonomik, që barriere administrative dhe lirshmëri më e madhe, qarkullimi i shërbimeve I njerëzve I madhrave. Edhe kryeministri Rama, por edhe komisioneri Varheli e konsideruan shumë të rëndësishëm muajin qershor për negociatat, madje folën edhe për lobime pas kuintave. A besoni se do të ketë një vendim pozitiv brenda qershorit? Po, fakti që flitet për ende punë që po bëhet, por jo publike, na jep një shpresë që të kemi mundësi për një rezultat pozitiv
në 23-24 qershor, duke ditur kontekstin që Bullgaria me Maqedoninë e Veriut nuk kanë gjetur gjuhën e përbashkët, aq më tepër që Bullgaria gjendet përpara zgjedhjeve të parakoshme të përgjithshme në Korik, e gushton akoma më shumë hapësirën për një kompromis mes tyre. Gjithsesi, Bashkimi Evropian ka instrumenta ndryshëm, ka alternativa që mund të ofrojë. Kjo do të duket gjatë këtyre ditëve të samitit të mbledhjes së Këshillit Evropian. Shpresojmë që të kemi një rezultat pozitiv, qoftë edhe duke u ndarë Shqipëria nga Maqedonia e Veriut, ndoshta është një skenar më pak i mundshëm. Mendoni, të paktën duke parë rrugtimin e të dyja vendeve deri tani, mendoni se mund të ketë një ndarje mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut? Është një opsion që u përmend dhe nga komisioneri Varhej para disa javësh. Gjithsesi nuk ka gjetur një mbështetje të madhe nga vendet anëtare, kjo për faktin se do të keqësonte akoma më shumë pozitat e Maqedonisë së Veriut, duke ditur që ky vend ka vuajtur më se 10 vjet nga vetoja greke, por ripërsëritet historia me Bullgarinë, gjë që nuk do përpiqej të shmangej, po ashtu Gjermania ka hedhur dhe idenë e heqjes së vetos në të tilla raste, duke ditur që dhe procesi integrimit është i gjatë, do të ketë shumë mundësi tjera për të vendosur veto, dhe në qoftë se do aplikohet, ky proces nuk do të mbarojë kurrë. Do të ngelet për të parë se sa do të jenë të afta vendet kryesore anëtare të bëjnë presion kundrejt Bullgarisë për të ndryshuar veton, apo dhe për gjetur mënyrë alternative që procesi të heci mos bllokohet më tej. E kuptoj, unë do falenderoj për këtë analizë të bërë në këtë lidhje me Skype. Faleminderit. Faleminderit ju më. Vjoj më tej me të tjera zhvillime, vendimi i parlamentit për shkarkimin e presidentit të Republikës pritet të mbërrijë në gjykatën kushtetuese brenda ditës së hënë. Antarët e kësaj gjykate kanë në dispozicion 3 muaj kohë për të vendosur se cili do të jetë fati i lërmetës. Deri të hënën, parlamenti duhet dorëzojë në gjykatën kushtetuese vendimin për shkarkimin e lërmetës nga posti presidentit të Republikës. Ky është rasti i parë në 3 dekada që gjyqtarët do të vendosin për fatin e kryetarit të shtetit, pasi pavarësisht përplasjeve të çdo mazhorance me presidentët, asnjë shumicë nuk ka pasur 94 vota. E ideja e shkarkimit nuk ka kaluar asnjëherë kufirin e deklaratave politike. Zoti Ilir Meta, presidenti i Republikës, shkarkohet nga detyra. Si pas ligjit të gjykatës kushtetuese, antarët e saj kanë 3 muaj kohë për të vendosur nëse shkarkimi i lërmetës kalon apo jo për të shqyrtuar në seancë plenare. E nëse këtë afate shohim nga këndvështrimi që muaj i gusht është pushim e nuk për llogaritet, atëherë gjyqtarët kanë kohë deri në 14 tetor për të vendosur kalimin ose jo të çështjes Meta në seancë plenare. Përgjatë kësaj periudhe, presidenti e kuvendi përgatiten për të mbrojtur pozicionet e tyre para gjyqtarëve, por nga ana tjetër, vetë gjykata kushtetuese pritet të pësojë ndryshime deri në vjesht. Aktualisht kushtetuesja ka 7 anëtar, 3 të zgjedhur nga presidenti, 3 nga kuvendi e vitore tushën, të cilës i kanë mbaruar mandati. Por deri në shtator pritet që gjykata e lartë ketë 10 anëtar e të mund të zgjedhë 3 gjyqtarë në kushtetuese. Nëse ndodh kjo, atëherë çështja e shkarkimit të presidentit të Republikës do të gjykohet nga një trup me 9 anëtar. Sipas ligjit për gjykatën kushtetuese, vendimet merren me 5 vota e mbetet për të parë nëse parlamenti do të bindë apo jo gjyqtarët se presidenti i Republikës ka shkelur rënd kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Kolegji zgjedhor dha vendimin për një tjetër qark, rezultati i cilit është ankimuar nga Partia Demokratike. Trupa gjyqësore rrëzoi kërkesën e PD-s që kërkonte shpalljen të pavlefshme dhe ripërsëritjen e zgjedhjeve në Shkodër. Kolegji argumentoi se padia e bërë nga palët politike është e pambështetur. Në seancë mungoi përfaqësuesi i LSI-s dhe u kërkua shtyrja e saj, por kjo kërkesë nuk u mor në konsiderat. Pas beratit Gjirokastrës dhe Koçës, kolegji zgjedhor mbyll 2 ditë më parë procesin e ankimimeve edhe për qarkun e Tiranës. Prokuroria e posaçme antikorrupsion po shqyrton 23 padi për krime zgjedhore, ndërsa 11 persona janë nën hetim. Organi akuzës bëri të ditur se denoncimet për shkeljet në procesin elektoral të 25 prillit janë një prioritet. 11 persona janë vënë nën hetim nga prokuroria për krime zgjedhore.
ndatyre rëndojnë njësër akuzash mes të cilave ajo e shit blerjes së votës dhe e falsifikimit të materialeve zgjedhore në zgjedhjet e 25 prillit. Sipas prokurorisë së përgjithshme, në total janë regjistruar 53 procedime, prej të cilave 23 i kanë kaluar për shqyrtim spakut. Ndërkohë janë mbyllur hetimet për 7 çështje, ndërsa janë dërguar për gjykim 5 persona, 3 prej të cilëve janë lënë në burg. Në proces verifikimi nga ana e hetuesve janë edhe 41 denoncime të tjera të depozituara pranë organit të akuzës në rrethe. Pa ditë më të shumta janë bërë kryesisht nga ana e Partisë Demokratike, LSI-s, por edhe subjekteve të tjera politike të cilat pretendojnë se ka pasur shkelje të ligjit gjatë procesit zgjedhor në shumë zona të vendit. Hetimi i këtyre krimeve mbetet një nga prioritetet kryesore për organin e akuzës. Edhe në takimin me demokratët e Tiranës, Lulzim Basha përsëriti se 25 prilli ishte një masakër elektorale dhe se vullneti shqiptarëve u deformua, ndërkohë rivalët e Bashës në garën për postin e kryetarit e bën ato përgjigjes për humbjen e zgjedhjeve parlamentare. Katër kandidatët për kryetarin e ri të PD-s kanë edhe 24 orë kohë për të bindur demokratët se kush duhet të drejtojë partinë në 4 vitet e ardhshme në opozitë. Kryetari Lulzim Basha, i cili kërkon një mandat të ri, ka takuar strukturën në Tiranë, të cilëve u ka shpjeguar se në 25 prill vullneti i qytetarëve u tjetërsua. Qëndrimet tona duhet të jenë të qarta, qëndrimet tona duhet të jenë të paekuivoke. Dhe i pari që ka përgjegjësinë ta bëj këtë është kryetari i Partisë Demokratike sot dhe pas 13 qershorit. Kryetari i Partisë Demokratike sot e ka bërë qartë ditë për ditë dhe i ka përdorë këto mikrofona dhe atë kamera çdo ditë, siç e keni ndjekur, për të dhënë të njëjtin mesazh. Nuk e pranoj dhe nuk do ta pranoj kurrë si legjitim masakrën zgjedhore të 25 prillit. Edhe Agron Shea ka qenë në Tiranë ka takuar demokratët e Njësisë Shtat ku punoi gjatë zgjedhjeve parlamentare. Në këtë takim Shea i theksoi se vizioni i tij është për një parti që ka alat kryesor Shtetet e Bashkuara. Unë mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë bërë vetëm mirë Shqipërisë. Nga kur u krijua Shqipëria tek rrëzimi i regjimit komunist, po ashtu antarësimi në NATO, po ashtu pavarësia e Kosovës, janë të gjitha arritje që ne kemi arritur falë mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe ardhmja e Partisë Demokratike, edhe ardhmja e Shqipërisë është vetëm në krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërsa kandidati Edith Hargje ka takuar demokratët e krujës se ka shpjeguar se gara po zhvillohet në kushtet pa barabarta, pasi ajo nuk ka antarë në komisionet e votimit e numërimit e nuk ka ende as listën e votuesve. Kërkum që ta jetë në liste, jo në thamë, në e të ndërkua në kanë ndërku me shkrimi zyrtarisht, jo thamë listat nuk javën se kanë dhëna konfidenciale, unë nuk të dhëna konfidenciale, unë du listat e antarësis, unë du emrat e antarëve të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, Fatbart Kadilli ka premtuar ndryshimin e statutit për të larguar automatikisht kryetarin që humbet zgjedhjet parlamentare. Propozimi im është që kryetari zgjidhet vetëm për një mandat 4-vjeçar dhe vetëm me një mision, të fitojë zgjedhjet politike me PD forcë e parë. Kryetari ose fiton dhe bëhet kryeministër, ose shkarkohet dhe shkon në shtëpi. Kryetari që humb zgjedhjet nuk mund të garojë më. Të dielën 75.000 demokratë kanë të drejtë të votojnë për kryetarin që do t'i çojë ata drejt fitores pas 12 viteve në opozitë. Kolegji i posaçëm i apelimit ka shkarkuar nga detyra prokurorin Anton Martini, kjo për shkak se Martini nuk arriti dot të justifikonte një banesë dhe kishte deklarim të pasaktë të pasurisë. Shkarkimi nga KPA i dha fund ëndrrës së Martinit për të bërë pjesë SPAK. Ai kishte kaluar shkallën e parë të vettingut, por apeli e shkarkoi përfundimisht. Anton Martini në vitin 2015 u transferua në Shkodër, vendim të cilin e konsideroi për e kontestoi për parregullsi. Në qershor 18, Martini u rikthye në prokurorinë e krimeve të rënda. Afro 3 milion euro është vlerëna e pronave që u sekuestruan pronarit shqiptarë të skuadrës italiane të futbolit Darfo Boario. Gëzim Salaku, vëllajt e ti, Sajmir Salaku dhe biznesmenit Rabi Kurti. Nën sekuestro janë vendosur një kompani importi e automjeteve, si përfaqet më dha toket ruali, 3 banesa private, 2 apartamente dhe 13 automjete. Dyshimet nisën pas disa transfertave të dyshimta bankare të 3 biznesmenve për gjatë vitit
2018. Sallaku u shtetuar edhe për evazion fiskal, falimentime, tërheme dhe për armë pa leje. Bashkë me 4 vëllezrit është arrestuar në Itali në vitin 2018 për shitje dhe trafikim të lëndëve narkotike. Stambolli ka qenë destinacioni preferuar I shqiptarëve gjatë muajve të këtij viti. Të dhënat e publikuara nga Autoriteti I Aviacionit Civil tregojnë se peshën kryesore të fluturimeve e kanë zënë ato drejt Turqisë. Pandemia ka ndryshuar tërësisht fluturimet e shqiptarëve gjatë këtij fillim viti. Nëse para Covidit destinacionet italiane mbanin peshën kryesore të fluturimeve, në 4 muajt e parë të këtij viti në vend të parë është Turqia me destinacion Stambollin. Turqia ishte I vetmi vend që edhe një vit më parë nuk pati kufizime në lëvizjen e qytetarëve. Autoriteti Aviacionit Civil ka bërë publike disa shifra të cilat janë të krahasuara me vitin 2019, pasi 2020 ishte një vit thuajse zero në industrinë ajrore. Referuar këtyre shifrave, vetëm në janar-prill 2021 kanë fluturuar drejt Stambollit 58.000 shqiptarë. Edhe pse kjo shifër është më e ulët se 2019-a, Sërisht mbetet më e larta në fluturimet e këtij viti. Në vend të dytë është Milano, ku sipas të dhënave kanë fluturuar 37.000 pasagjerë, me rënje më shumë se 60% krahasuar me 2019-ën. Ndërsa në vend të tretë renditet Roma e më pas Vjena në Austri. Destinacionet italiane kanë kryesuar para pandemisë, por ato kanë pasur një rënje drastike për shkak të kufizimeve që ka aplikuar qeveria italiane. Aktualisht përveç Spanjës, Francës dhe Hungarisë që pranojnë pasagjerë të vaksinuar, ende shtetet e tjera europiane nuk kanë marrë një vendim final. Nisur nga kjo situatë, në aeroportin e Rinasit janë shtuar destinacionet e reja drejt vendeve si Dubai, që nuk kanë kufizime në lëvizje, Ukraina e të tjerë. Ministria e Drejtësisë ka vendosur të lehtësoj masat anti-Covid në sistemin e burgjeve, të gjithë të dënuarit do të kenë mundësi që pas shumë muaj shpezullimit të vizitave, të ritakojnë familjarët e tyre. Pas më shumë se një viti, personat e dënuar do të kenë mundësi të ritakohen nga afër me familjarët e tyre. Takimet, si pas Ministres së Drejtësisë, do të bëhen duke respektuar masat anti-Covid. Ministre Tilda Gjona njoftoi gjithashtu se në të gjitha burgjet do të rifillojnë aktivitetet kulturore, ndërsa do jepen edhe lejet e veçanta për rastet mortore. Në rifillimin e lejimit të takimeve të dënuarve me familjarët, me një takim në muaj duke respektuar distancën e sigurisë, kontrollin shëndetësor, ku familjari është I detyruar të paraqes vërtetimin e vaksinimit ose dokumentin e testit se nuk është infektuar me Covid, për të miturit e dënuar do të lejohen 4 takime në muaj me të njëjtat kërkesa për familjarët. Ministra foli gjithashtu edhe për fatalitetet e shënuara nga Covidi në burgje prej fillimit të pandemisë. 656 testime janë bërë për të burgosurit që nga fillimi I pandemisë. Dhe nga testimi janë evidentuar 204 persona pozitiv dhe 451 negativ. Dhe janë shënuar për fat keq 2 humbje jete të rasteve të personave me sëmundje bashkëshoqëruese. Dhe fatkeqësisht kemi patur humbje të jetëve të 7 punonjësve të forcave policore dhe stafit civil. Deklaratat ministre I bëri në takimin e zhvilluar me drejtorin e burgjeve Agim Ismaili, ku premtoi rritje pagash për të gjithë punonjësit gjatë vitit 2022. Greqia është paralizuar sot nga një greve përgjithshme e sindikatave, njerëzit dolën në rrugë dhe protestuan kundër ligjit të ri të hartuar nga qeveria që rrit orët e punës dhe cënon të drejtën për grevë. Mira qytetarë kanë mbushur rrugët e Greqisë për të kundërshtuar projekt ligjin e ri të punës, I cili sipas tyre do të cënojë të drejtat e punëtorëve, do të shfuqizojë rregullin tetorarsh dhe do të kufizojë të drejtën për grevë. Në dy qytetet më të mëdha, Athinë dhe Selanik, metrot, tramvajet dhe hekurudhat do të jenë jashtë funksionit gjatë gjithë ditës. Ndërkohë nuk do të ketë as shërbime me tragete në të gjithë vendin. Pjesëmarrja në grevë përfshin të gjithë nën punës civil, si dhe federatat e mjekëve dhe punonjësve shëndetësor, zyrtarëve të gjykatave dhe mësuesve. Në sektorin privat, ndër të tjera llogaritarët, farmacistët, ndërtuesit, punëtorët e guroreve dhe të tjerët janë bashkuar grevës. Sindikatat e gazetarëve gjithashtu kanë njoftuar pjesëmarrje në protest,
Drafti paraqitur në parlament nga Partia Demokracia e Re rrit kufirin ligjor të punës jashtorarit në 150 orë në vit, nga 96 orë shtesë që është aktualisht. Sipas kritikëve, kjo do të bënte të mundur që punëtorët të punonin deri në 10 orë në ditë. Projektligji gjithashtu do të prezantojë një kartë digjitale për të monitoruar orët e punës. Samiti i G7-s ka mbledhur në Londër liderët të botës të cilët do të diskutojnë mbi situatën ekonomike. Presidenti amerikan Joe Biden është pritur nga kryeministri britanik Boris Johnson, me të cilin ka diskutuar për situatën e pandemisë. Kryeministri britanik Boris Johnson ka pritur presidentin amerikan Joe Biden në Cornwall përpara takimit të G7-s këtë të premte në Londër. Në përballjen e tyre të parë në prezent, dy liderët dërguan sinjale pozitive, por çështja e Brexit pritet të trazojë bisedimet mes tyre. Kreu i shtëpisë së bardhë është i shqetësuar për marrëveshjen e së premtes së mirë të vitit 1998, të ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara, që solli paqen në Irlandën e Veriut, e cila është pjesë e Britanisë së Madhe. Sipas marrëveshjes së Brexit, Irlanda e Veriut mbetet pal në tregun e bashkuar të BE-s, megjithatë nuk është më pjesë e bllokut, që do të thotë se duhet i nënshtrohet doganave. Mbretëria e Bashkuar është ndalesa e parë për presidentin Biden në një udhëtim 8 ditor në Europë. Ai do të takojë mbretëreshën Elizabeth në Kështjellën Windsor të dielën, ndërsa më 16 qershor presidentin rus Vladimir Putin në Zvicër. Samiti traditor i 7 vendeve më të industrializuara në botë nis këtë të premte, ndërsa agjenda fokusohet së pari tek pandemia dhe menaxhimi i saj, si dhe raportet me Kinën e Rusinë. Ky do të jetë takimi i parë në prezencë udhëheqësve botëror që nga fillimi i pandemisë. Universiteti Barleti sjell kampusin e ri universitar i cili përmban ambiente moderne shumë funksionale për studentët. Të rinj tashmë kanë hapësira të kompletuara për një proces sa më të mirë mësimor. Barleti ka hapur dyert e kampusit më të ri universitar në Shqipëri. Të pranishëm në inaugurim ishin personalitetet të vendit si ish presidentet Alfred Mojsiu dhe Bamir Topi, përfaqësues të trupit diplomatik si dhe akademik dhe student. Me një frymë të re në botën e mësimdhënies dhe prej 16 vitesh në sektorin e arsimit të lartë, ky institucion vjen me një dimension të ri. Në këtë ngjarje të madhe për Universitetin Barleti, që jo vetëm inauguron këtë kampus të ri, por dhe materializon në përmjet ti vizionin e ti, fazën e re të zhvillimit të një universiteti aplikativ, të një universiteti si përmarës. Universiteti Barleti, që ne e thrasim Uniba, i ka përcetuar dhe përqafuar ato si në mësimdhënje, ashtu dhe në mësimdhënje. Me akreditim maksimal nga Agjencia Britanike e Akreditimit, Universiteti Barleti është lider në arsimin e lartë në Shqipëri. Unë besoj që Universiteti Barleti është ndërtuar që të ofrojë mundësi që studentit që mbarojnë të jenë me njëherë të gatshëm për të futur në tregun e punës. Po unë jam i bindur që Barleti është duke synuar drejt të maksimumit mundshëm të përshtatjes së vizionit pedagogëve me nevojat që ka tregu punës dhe veçanërisht me ekzigjencat që kanë vetë studentët profesionistët të ardhmes në tregjet e punës në të gjitha aspektet e tyre. Në përbërjen e tij, kampusi më i ri universitar në Tiranë ofron për të rinjt hapësira multifunksionale me në qendër vetë studentin. Një kampus interaktiv me ambiente kreative, me sala kinemaje, teatri, klasa teknologjike, ambiente co-working, është një kampus i konceptuar me në qendër studentin të cilin e mban gjatë kohës brenda ambiente universitare duke nxitur tek ai dëshirën për dijen. Studentët e Barletit do të studiojnë në një universitet me qasje perëndimore, staf të kualifikuar akademik dhe ambiente bashkohore të gjendura në një universitet urban në zemër të Tiranës. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit dhe në paqen tonë në Facebook. Bashkëndajmë këtu, miropafshim.